Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahun Azza wa Jalla falenderojmë dhe dërgojmë salavate dhe përshëndetjet tona më të mira pejgamberit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij të pastër, shokëve të tij besnik, sahabëve dhe gjithë atyre besimtarëve që e pasojnë në rrugën e këtij pejgamberi. Për sonte, inshallah, me ndihmën e Allahut Azza wa Jall, do të bëjmë fjalë diçka që për çdo ditë është aktuale me neve kjo, edhe na si besimtar na duhet me qenë më vigjilent, më të vetë djesuar për situatën tonë, për gjendjen tonë, se prej krijimit të Ademit alayhis salam e deri këndej ekziston një armiqësi e cila do të jetë deri në ditë Kiameti. Ajo është armiqësia, domethënë, e robërve të Allahut me shejtanin dhe parinë e tij. Kështu që, siç e dini ju rastin, Allahu Azza wa Jall kur e ka kriju Ademin alayhis salam, aty ka ndodhur një farë, domethënë, një rast madhështor, rast i madh, që Ademi alayhis salam, domethënë, të shese para ti për kulen me lekt. Allah subhanahu wa ta'ala kështu ka dashtë. Mirë po ati është rebelizu veç njani. Ka qenë nga origjina e gjinve, Iblisi, edhe ka refuzu këtë urdhër të Allahut. Edhe këtu, se Allah subhanahu wa ta'ala ka thonë për atë, kane minel gjinni fe feseqa ane min rabbi. Ka qenë prej gjinave, edhe ka kundrështue urdhën e Allahut, urdhën e Zotit ti. Edhe ajo ka shkaktu që Allah subhanahu wa ta'ala me malku për gjithmonë. Saj përpos kësaj, se ka dhe njerëzit sot që dhe një urdhër se banë dhe njëherë se qanë vend atin. Mirë po, çka ka qenë problemi taj, saj e ka kundrështu urdhën e Allahut, edhe ka bëmë një madhësi. E ka diskutue atë urdhër. Pse mi përkull këtije, kështu me radhë, dhe Allah subhanahu wa ta'ala ka thonë inna alejke laneti ila yawmiddin. Ndaj teje mallkimi im do të jenë deri në ditën e Kiametit. Deri në ditën e Kiametit. Kur e ka marrë vesh Iblisi se Allahu e mallkoi, edhe s'ka, ma Allah është serioz. Allah kur thot diçka nuk thot masane lujta une. Ja, Allah subhanahu wa ta'ala serioz është në fjalët e tij, në vendimet e tij. Atëherë ka pa mos se çka ndodhi, Iblisi ka thonë fa andhirni ila yawmin yub'athun. Atëherë më afatizom, më hap një afat deri kur të ringjallën çto. Edhe pse ishte Ademi më thonë ja, kur të ringjallën çto çiki lloj krijesa, kur të ringjallën deri çatëherë të më japi shafat. Allah subhanahu wa ta'ala i tha fa innaka minal munzarin. Ti je i afatizuar. Po ta jap çat afat. Me jetu deri kur? Deri në ditë Kiameti. Iblisi ka qenë para Ademit, ka jetuar atëherë, jeton sot edhe deri në ditë Kiameti. Para mendoni sa vjet i ka. Para mendoni sa mjeshtër është me deviju njerëzja. Para mendoni çfarë përvoje ka ai. Për këtë shkak, me ta duhet me pas shumë kujdes. Biseda jonë është kjo. Për sonte në disa pika me tregu se cilët janë rrugët e tij, çfarë raste shfrytëzon ai për me hitë njeriu. Edhe ku e ka qëllimin? Qëllimi i atij është hap mas hapi me krejt metodat, mi përdor që përfundimi të jetë kufër, përfundimi të jetë pa besim, me të çunë pa besim, me të bëjë përgjithmonë në xhenem. Innama yadu hizbahu liyakunu min ashabis sair. Qëllimi i atij çka? Ai është ta thirr parinë vet, ti bën ku me qunë, në xhehenem t'jenë në sair, në xhehenem për gjithmonë. Kjo është qëllimi ati. Nuk nashtaj me pak, nuk ri. Me thonë e devjova pak edhe me shumë. Jo, deri sa të qoje në devjim plot. Snalet. E qka përdor aj? Qka përdor? Allah subhanahu ta'ala ja dha të fatin. Edhe i tha, Allah të azvëgjeli ka thonë, se erguen në hum e gjmajin. Kejt kam i devju, ja rab, wa bi izzetike. Se erguen në hum e gjmajin. O Allah, i ka thonë Allah, pasha krenarin tonë, pasha, dhe më thonë, krenarin që e kjeti, Zotit i thotë, Iblisi, kam i deviju, thotë krejt kam i deviju.
E Allah subhanahu ta'ala ja kalonat, që ashtu është natyrën e kaj. Natyrën e ka veç me bësher. Mirë po, Allah azza wa jall nuk e kalon një gjallë, dhe me thonë si ja kalon ati. Ndaj robërve të mitë, sinqert, ja. Të robërve të mitë, sinqert, ja. Ata që janë sinqert, ata s'mundet, ka thonë s'mundem, me ata s'mundem. Për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e ka pa njëherë Omer ibn Khattabin duke ecë në rrugët e Medinës, ka vërej diçka. Kur ka ardhur ka përqafu, e ka shtrënguar. I ka thonë ja Omer, kullama salakta fajjan salaka shejtanu fajjan ghayraha. O Omer, ti kur po del dikon, kur po paraqitesh dikon rrugë, shejtani thot po hik në rrugë tjetër. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pas mundësi me pa, e ka pas mundësi me pa. Na atë botë nuk e shohim. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka mujt me pa, edhe ka pa çish po hik pi Omerit. A thu vallë, pse ka hik pi Omerit? Jo pse Omeri ka pas muskuj. Omer ibn Khattabi s'ka ushtru fitnes. Ka pas diçka që na duhet neve shumë, sinqeritet. Shejtani s'ti këshir muskujt. Ti ta këshir sinqeritetin. Nëse i sinqert hik, s'mundet me manipulu me tije. Si të shohë që i sinqert hikaj, shkon të dikush tjetër ku mundet me manipulu. Mirë, çfarë arme, para se të flasim për këto pikat, çfarë arme përdor iblisi për mi deviju njerëzit? Kjo ne të nënkuptohet pastaj, ne të nënkuptohet se ne nuk duhet na si besimtar që ushqehemi në frymë islame. Mos të bim aq ult. Arma e tij është zbukurimi i gjërave të këqija. Edhe ai ka thënë Allah subhanahu wa taala. Se uzejinu lehum a'malu. Unë kam ja zbukuru punë të këqija. Kam ja zbukurue. Edhe kur ta shohish dënjanit ti thue, "Mobe se s'ban kjo, jo be kjo është mas mirti." Ja ka zbukuru shejtani diku të mirë. Ti që je besimtar, e ke kuptue, e din udhëzimin, i përkulesh Allahut, truri është i pastër, zemra jote është e çiltër, edhe normal i sheh punë ndryshe, sheh me sy të besimit. Edhe i kupton gjana të mirë. Mirë, po ata që janë deviju, shejtani jo ka zbukuru punë të atyre edhe ju dukon mirë. Edhe ti tash çdo herë je në konflikt me ata, je në probleme me ata se nuk të kupton. Si vjen të ajo, dhe të flasim inshallah në vijim. Prej rrugëve të cilët shejtani arrin me hitë njerëzit, ka disa, na do të përmendim diçka më thonë prej atyre rrugëve. E para është el ghadabu shadid, kur njeriu zemërohet shumë, nervozohet shumë. Na ketë nervozomi. Mirë po, se kemi sistemin nervor që çon, domethënë deri te ajo nervozohet njeriu dhe nervoza ka shkallë të veta. Na që e dim, domethënë prej shkallëve më të larta, nervoza si quhet në shkallën më lartë, mlef. Në fjalor në gjuhë shqipe quhet mlef. Në fjalor në zhargonin e njerëzve si quhet më ka plas filmi, u derdh gota. Dhe këto janë këto shprehje tjera. Domethënë mo çaçma, merret për mi hun, për mi krije. Këto janë shprehje që përdorin njerëzit. Edhe domethënë që tash unë e bëj shkas mos. Mos më dil përpara se mirë po, i thu dikujt mos më dil përpara veç ai tjetri ka ardhur. Ai ka ardhur, ai si çohe, si damart kanë dalë këtu, ai mini janë. U xhanum damart dhe ai i bo vën, ja ki bo rrugt. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, inna shejtana yajri min bani Adam majra dam. Shejtani te biri Ademit, të njeriu, qarkullon nëpër enë të gjakut. Për këtë shkak, shikoni, domethënë kur të nervozohen, damart zgjerohen. Me çka ngushtohen? Me agjerim. Kur agjeron njeriu, janë ngushton rrugët e shejtanit. E për çat njeriu kur agjeron, shejtani pak edhe largohet, hiks, nuk ka vend sa duhet, mjaftueshëm për atë. Andaj, njeriu kur nervozohet shumë, ka nevojë me bë disa gjëra. Duhet mi pas parasysh, si besimtar ti kesh parasysh disa gjëra. Pse se psikologët thonë, njeriu kur nervozohet, janë do gjana në tru, ju thonë neurone. Edhe ato domethënë kur nervozohet njeriu,
10 sekonda, i kanë 10 sekonda. Nëse nuk vazhdon më nervozu, humbin. Nëse vazhdon, ato shkojnë të shtu. Shkojnë të shtu, nervoza shkon bëhet më e madhe. Na prej këndvështrimit fetar, prej këndvështrimit ton islam, prej argumenteve, e shohim se nëse shtohen atjo vetë se ka ardhur shejtani edhe ndikon. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kësi raste si pejgamber, si mësues i muslimanëve që ka qenë shumë kujdestar, shumë lakmus për ta eduku këtë umet. Edhe ka thonë me një rast kur e ka pa njanin është nervozu, janë fri damart, po pëlqet. E ka pa prej larg pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ju thot sahabëve, a e shihni këtë? A e shihni këtë? Po. Do thonë është nervozu shumë. Thot ki me thonë një fjalë pushon. Me thonë a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kërkoj strehim te Allahu prej këtij shejtanit të mallkuar. Mund ta ilustrojmë na këtë rast me një çoban me dele. Edhe ai ka qend që i ruajnë ato delet. Edhe nëse vjen dikush, kalon ati pari, edhe qend mund t'i vërsulen, t'a sëlmojnë atë kalimtarin. Ai kalimtarin në qatë moment, çka ban? Të kanë e thirë mas pari, çobanin. Pse se çobani është i zoti qenit. Këshire me këtë, ai besh një herë tak, edhe thi tash, kush i kanë sundim këto krijesat? Allahu subhanahu wa taala. Kur vjen ai me të bëni dam që ti s'ki ka qamash, nuk e sheh. Nuk është fizik që mund është për ty, domethënë. Atë çka kemi thonë, ai që i kanë sundim krejt, i thua a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thotë, nëse e thotë çat fjalë, pushon. Nëse e thotë çat fjalë, pushon. Pse ka kërkuar strehim te Allahu, dhe Allahu më njëherë kam larguat. Masi Allah subhanahu wa taala po thotë masi ki, po thotë po kërkon strehim te une, atëherë po thonë unë i ndihmoj. Allah azza wa jall po thotë do të më bëj thotë diçka që unë me të ndihmoj. Ose një ilustrim tjetër ta japim. Na për çdo ditë, nuk ka ditë që nuk dalmi prej shtëpiave tona. I kemi shtëpia tona si objekt, edhe në fund të shtëpisë kemi derën. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, te çdo derë e çdo shtëpie ka shejtan. Edhe ai pret, çdo herë pret kur del dikush e ti shkojmë mbrapa. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, kush thot kur del bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah, thot ai shejtani kur ndigjon kët, ai tu dal pi derës, kur ndigjon kët hik edhe shka sheh për udhë shejtana, i thot hikni. Jo vetë. I thot edhe tjerë hikni. Thot pse? Thot ki që dul për derës të ka dalë në emër të Allahut. Ju ka mbështet Allahut. Edhe ka thonë atë la hawla wala quwwata illa billah. S'ka as lëvizje, as kuni far orvatje pa dhënë izin Allahu azza wa jall. Çka ndodh? Pse me hikat? Çka ka ndodh këtë rast që me hik? Çka kanë pa ata? Allah subhanahu wa taala thot në Kur'an, lahu muaqibat min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Pra njeriu i biri Ademit ka mbrojtës përpara edhe mbrapa. E mbrojnë atë me urdhë të Allahut, me leje të Allahut. Do me thonë, ki njeri kur ka dalë për derës dhe ka thonë bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah, Allah subhanahu wa taala min njeri ja dërgon melekt al-hafadha, që janë melek special mi mbrojt njerëzit. Mirë, po kur zbresin ata? Kur ti e bën këtë dua, zbresin ata me njëherë me të mbrojt tije. Para meno, do të thonë, një ministër apo komi diçka dikush i ka do bodyguardi edhe sa qysh hecin, pse i ka një anë para mendo ti i je më i lartë te Allahu se me çdo ministër e kujdi me pas dikush. Çon melek bodyguard. Për çka e bën këtë dua? Po der në emër të Allahut, po del jashtë në emër të Allahut.
pi mbështetesh Allahut, edhe po deklaron se nuk ka lëvizje, nuk ka kur një farë arvatje, kur një farë hareketi nuk ka, përpos se me lejen e Allahut. Këto deklaratat më dhaja, që të 3 fjalë dhe Allahu subhanahu wa taala çon melek me trujtje, ka të hecësh ti me trujt. Pra, me të vërtet, njeriu duhet me pas kujdes për nervozës. Sidomos më nervozue për çështja e dunjajës, për çështje personale kështu dunjas. Se për fe ban. Thot Aisha radhiyallahu anha, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur s'ka ngrejt dorë ndaj neve, grave, asnjëherë. Wa man taqama li nafsihi, edhe asnjëherë s'u shakmar për vete, s'u shakmar për vete. Ka ardhur beduini e kanë ngrejt për jake, e kur janë këthi sahabët ja kanë pa kuç qafën, se se ka pas si shtofi atëherë pejgamberi, ka qenë primitiv atëherë ai shtof atëherë. Edhe më njëherë ka bën kuç qafën. Sahabët dikush kanë shkop, dikush kundër, dikush shpat, kanë nxjerr me mitat beduinin. Pejgamberi është këthi, çka do po du me më dhon diçka çka të ka dhënë Allahu. Ai e undë po, bëni ushqim. E ka pranuar Islamin në beduin. Nuk është ka mujt pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me një shup plak me shtri për dorë, për tokë. Pse se Allah i ka dhënë forcë sa 10 veta. Sa 10 burra i ka dhënë forcë. Me një shup plak ka mujt me shtri për tokë. Se ka përdorur kështu atë forcë pejgamberi alayhi sallallahu alajhi wasallam. Edhe i ka dhënë ushqim, edhe se ka lënë dërgjegje atë beduinin dhe ka pranuar Islamin. Mirë po thot Aisha radhiyallahu anha, wa idha intahakat maharimullah kana ashad an-nas. Mirë po kur i kanë shkel ndalesat e Allahut, kur i kanë shkel dikush ndalesat e Allahut, ka hinë në dispozitat e Allahut po shkel dikush, atëherë ka qenë thot më nervoz i piketëve. Më i ashpër piketëve ka qenë. Ama për veti, për gjëra dunjajës, e mur dikush atë se ka bën shumë, nuk e ka diskutuar shumë pejgamberi sa. Andaj për kësi farë nervoza në të cilat vjen shejtani, duhet me pas kujdes, sidomos kur është nervoze e madhe, edhe për këtë shkak pejgamberi alayhi salatu wasallam na ka mësuar çka me bë, me thonë a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Tjetër, një zgjidhje tjetër është thot me ndrua gjendjen. Nëse je i ngritur, thot ulu. Ulu pak ndroje pak situatën tonë, gjendjen tonë, edhe kalon ajo. Edhe kalon ajo. Edhe shumë gjëra tjera, shkaqe tjera që ne mund t'i përdorim, ndaj frika ndaj Allahut e kështu e sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe pushon ajo nervoza. Se ka ardhur njëri te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Edhe i ka thonë, ja Rasulullah thot, ausini, o ti i dërguar Allahut, thot, më këshilla diçka. Ka thonë la tagdab. Pejgamberi alayhi salatu wasalam mi njëri ka detektu njerëzit, mi njëri ka ditë çka si thonë internet çka i dhëmb. E ka thonë la tagdab. Mos nervoza, mos zemra. Kishna i duk thjesht. I tha, ja Rasulullah thot, ausini, tha apet thot këshillam, thot la tagdab, ti mos nervoza. Ti mos nervoza. Ki apet po pushon. I thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, la tagdab wala kal janna. Mos nervoza, xhenet për ti ka. Mos ruje vetën, mos nervoza, maj përmbaju, për xhenet ka për ti. Kemë fitu xhenetin. Pse se në shpeshtet e rastet nervoza çon diçka ku të heket masën e ti e shef se çka ke bën. Bosh pishman e bosh shumë pendohesh për gjërat që i ke bën. Për çat, domethënë sipas haditheve e shohim se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam aludon te kjo, domethënë nervoza, domethënë kështu se hin shejtani. Për këtë çka ka thonë, thuaj a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kërkoj mbrojtje, strehim të Allah për shejtanit mallkuar se ai e shfryzon këtë rast. Tjetra e kundërta e kësaj el farahu shadid, gëzimi i madh. Shikoni edhe kjo gëzimi i madh, njeriu kur gëzohet shumë, çka s'ban? E kur manifestohet ai gëzimi shumë me dëgjona, edhe këtë pa kontroll, se del pi kontrolle njeriu. Gëzimi i madh ne. Për shkak kanë thënë njerëz kur të gëzohesh shumë mos premto, se s'ki kontroll. Edhe në kësi raste hin. E çka na ka porosit pejgamberi alayhi salatu wasalam? Na porosit në kësi raste, je gëzu shumë. Çka do të më bë? Thot, më bë sejdë të shukr. Shiko, ti gëzu, Islami çka? Në çat rasti kur bash shumë burresh, gëzohesh,
para tjerë këtë që thonë çka të bëj, gëzimi i madh, ai thotë jo, tash kimë ul çat ballin në tokë. Ku gjindesh aty banë në sejdë, i thonë sejdë të shukr. A gëzohesh shumë po, banë në sejdë falënderim me tregu se jetë falëndru Allahun, Zotin tan, krijuesin tan, të gëzoj se ka dikon ku me ditë që kanë gjendjen. Nuk kanë ditë gëzimi. Ti tërë një gëzim. Për kullu kaloj çato minuta, çato sekondat, kaloj tu e falëndru Allahun edhe atë, dhe më thanë, edhe me falëndrim me gojë, po edhe me praktikisht, dhe më thanë, duke vënu ballin në sejdë. E treta, el-uzla. El-uzla është vetmia. Njeriu kur është në vetmi, tash është i vetëm, edhe ka si shkojnë mend. Dhe njëherë mundet me ndodh vakum në jetën e tij, në vetmi, edhe shejtani çdo herë e shfrytëzon kur njeriu është i vetëm me jo afru atij. Çka na porosit pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Thot, shikoni thot, rakibu shejtan, rakibani shejtanan. E thalathat rukab. Kur del njëri me udhëtue vet, shejtani me vete. Kur janë dy veta, dy shejtana me vete. Kur bëhen tre, thot hikma. Shejtani thot, më afër është kur është njëri një, kur janë dy veta, fillon pak më largu. Kur është tre, largohet krejtësisht. Mirë, por kur janë më shumë xhamat, si mos ka i humbin shpresat më. Jo për më të afru, i humbin më shpresat. Shikoni çka do të thonë besimtarët me kon bashk. Nga ana tjetër, sa i pëlqen atina përçarja. Shumë i pëlqen. Ai do të thonë më shumë krenohet te iblisi, më shumë krenohet kur i përçan njerëzit. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, iblisi fronin e tij e ka nën ujë. Prej atij i dërgon çetat nëpër tokë. Çetat e veta, shejtanat. Shkoni dhe bëni fesad çrregullimin nëpër tokë. Edhe këtë kthehen dhe raportojnë. Unë e bëna kështu, unë e bëna kështu. Secili kallzon. Unë e çova njërin me vjedh, unë e çova njërin me mbyt, me rrejt, me pi alkool, me bozina, me këtë. Njëri thot, unë thot kom përça. E kum da burrin për gruas, dy vllazni, anë këne. As mundot, nuk mundot. Dy veta vinë, falen, ka kibla në këthi, Allahu Akbar, të ditë thojnë, selam si japin njëri tjetrin. A ndodh kjo ndodh. E kam rinjat. E mrinaj. Edhe ai kur i thot çiket, iblisi çka i thot? Ket kur gjë tjetër nuk thot. Ktina shka ka po përçari thot ante, hacti, ti afro tonë se ti pas ke po punë. Iblisi që ai pëlqen më shumë se këtë gjëra tjera, se këtë harame tjera. Allahu na rujtë. Në më thonë, këta gjana na duhet të perceptojmë, pak të dim, të marrim i vesh, se po bim shumë poshtë, na sa po mendojmë se që jemi udhëzuar në këne, me këtë rase, kur të shohmi, e kemi pas se shejtani sa manipulon me neve. Njëkohësisht e shef se me të vërtet paskera shumë në nivel të ulët. E kishmi fjalën për vetmien. Pra, sipas haditheve, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam neve na këshillon që mos jemi shumë vetëm. Sa herë me gjetë një shok, edhe nëse shkon dikun, me gjetë një shok që të këshillon, të frigosh Allahut, e të këshillon të jep këshilla e tij, të jenë këshilla të ndërsjellta, mos milon vend shejtanit që me gjetë ai tije vetë edhe me ardhmë me manipulu. Në vetmi, a dini sa është lakmus shejtani me depërtu të njeriu. Do me thonë, nuk pushon hiç, nuk fle, nuk ka gjumë për këtë punë. Edhe para mendoni, veç ku ta gjenje dikun vetë, ai më njërë është prezent. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mos e kaloni natën mendje një shtëpi në vetmi. Në me thonë, nëse ke mundësi, mos t'jesh vetë bane. Nëse është dhe njëherë e ki t'imponume, s'ki shka me banë. Veç nëse ki zgjidhje, mos e le vetën t'a kalësh një natë me një shtëpi vetë. Pse se ndoshta jo për çdo natë, po një natë ndodh dhe një rrezik edhe ti nuk ja di masën e sherin se çka mundet me ta bë shejtani. Pra duhet të marr shkaqet çdo herë parasysh. Vezvesja cytjet. Do të thonë që vjen shejtani dhe të përshpërit.
Vjen ato tash i nin si zona, si pyetje, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, vjen shejtani te njeriu edhe i thot kush i ka krijuar qiejt? Ajo përgjigjet Allahu. Kush i ka kriju tokën? Allah. Kush i ka kriju malet? Allah. Kush i ka kriju detrat? Allah. Kush i ka kriju liçenet? Allah. Lumejt, e kështu me radhë, tu e vet, e ka bombarduar me pyetje. Ma në fund, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ma në fund i bën pyetje, kush i ka kriju Allah? Shikoni tash. Edhe tash njeriu neve nuk na duket shumë e madhe kjo. Para mendoni në vende ku nuk e din Islamin. Edhe ju vjen shejtani ja u bën këtë pyetje. Në për vende që as ezani s'njihet as kur gjan, e ka gjetë lirinë e vet, e ka mbretërinë e vet, ai domethënë bën kërdi të ata njerëz. E çka ndodh? Ju bën ato citjet. Ku ju bën gjoks thot? Do t'rregojmë pak më. Në gjoks ja bën. Alladhi yuwaswisu thot fi sudurin nas. Ai thot shejtani bën vezvese ku? Në gjoksat e njerëzve. Çati thot. Fillon ju bën vezvese. Edhe ka thonë ka ardhur njëri te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Shikoni sa të këqija janë këto vezveset. Ka ardhur sahabi. Thot ja Rasulullah. Më vin thot do përshpëritje në mendje. Atë do të thonë presion bojnë, sa mund kishte ardhur më lehtë, thot me ngrit lart në qiell e me përplas për tokë. Çfarë më kishte ardhur më lehtë sa çto përshpëritjet. Para mendon sa e kanë munduar ato. Sa e kanë munduar. Me përplas prej qiellit më lehtë vjen. Tash prej këtu. A nuk keni ndigju shpesh në për Evropë, sidomos, në për edhe vende tjera. Ra për ndërtesës, ra për jurës, ra për atje, ra për këti. Kanë shkuj në Zvicër ishtë me një vend, e kanë bo me tela. Edhe thoni, nëse ki ardhë këtu, se ato shkojnë ati mu gjujtë. Të qeni një numër telefon, lajmërote na. Lajmërote na, dhvinë të shpëtojnë. Në Suedi atje, aturën më e kanë bë me tela se di sa viktima ka pas atje. Ka pas në televizor kanë dalë, s'po din çka më bën njerëzit banorët. Ju thonë këtive aman jush që dëni mumit, më gjujt shkoni larg dikon, mos ju shohim bara. Shkoni larg, ki vendos mumit s'mund të kontrollu kërkush. Shko dikon larg në mal, mos shohmi. Atë do të thonë se janë kanë vetvrasjet. Pse? Që vetmia është ka përmendëm. Shumë raste ka jetojnë në vetmi. Një banesë është 100 metra katror i vetëm njërë. Banesa me autobus më shetit mrejna. A vetëri. Po kush vjen ati, misafir? Kush për pos shejtanit? Edhe çka ka me të përshpërit ati, në vetmi. Edhe kur të shohish, në sabah, po është ati ka në ratë rrund, këti janë për jashtë. Qa që ka, dhe më thonë, a i vezvesën, se ki njeri ju ka thonë, ma letë vjen me përplas. Dhe më thonë, edhe kisën i ka dërue, ju ka duk më mirë, më letë mu gjujtë prej banesës. Shikoni çfarë ka, çfarë vezvese. Vjen thotë, ti nuk do kërkush, ti si je i rëndësishëm në shoqëni, por ti s'interesohet kërkush. Edhe nuk e lodh psikikisht. Edhe ai i bën si thonë të na i terrot parasive edhe shumë lehtë i duket. Hajde njeriu normal, del ti pak prej 10 kat këshir poshtë, mirë një herë dridhen kam. Në zonë të rqethat më njerë, rënqethat trupi. Prej nalësis. Si ju bëha ti qa që letë më gjujtë? Prej vezvesëve të shejtanit. Edhe kjo është qëllimi ati. Këto janë hapat e ati me të cilën këtë situatë. Që ti me pas kësi përfundimi. Pastaj, rruga tjetër në për të cilën dhe përtan shejtani, është pa dituria. Na jemi umet i diturisë. Shikoni ajeti parë, që ka ardhë ajeti parë, kërë ka Ikra bismi rabbike alladhi khalaq. Ka të bëj me shkencën, ka të bëj me diturinë, ka të bëj me leximin. Ikra bismi rabbike alladhi khalaq. Se çeket me këtë ajet i mëson këtë gjëra tjera. E mëson tauhidin, e mëson fikun, e mëson këtë me radh. Pa këtë ajet kur gjom me të kërkon. Pa dituria dhe më thonë është rrugë në për të cilën depërton shejtani. Sikur që ka depërtuar në kohën e Nuhit alayhis salam te ai populli. Ata i kanë pas 5 njerëz të ditur. Kur kanë pas nevojë, janë kthit ata. Çka do të më bëjë kanë tregu. Ata kanë qenë të ditur. 5 vet. Vdes njëri, vdes tjetri, vdesin krejt. Edhe kur vdesin këto dietarët, këta s'po kanë me pyet. Nuk po din kanë me pyet më.
Shikoni këtë vakum, pa dietar e ka përdor, e ka shfrytzuar Iblisi. Edhe shkon në fond të njeriu se Allahu ja ka mundsuar e gjinave në fond të njerit me dal. Ja ka mundsuar. Të na, do të thonë gjinat do një herë bëhen në formë të njerit. Të na njerëzit bëhen në formë a bëhen në formë kafshë. Jo për një me maska, si në Vefqani atje. Tulli far brina, tulli far shka se njeri Allah e ka krijuar. E Allah subhanahu wa taala gjinat ja ka mundsuar që të bëhen njerëz se në merr veshti. Ka ardhur edhe tash ki po shitet hoxh, pse kanë vdekur dietarët. Thot jo, thot shumë, do me thonë, hiç s'po tregonin nder. Çfarë deri? Thot ata që ishin të ditur, ku është nderi juve ndaj atyre? Thot çka duhet me bë? Shikoni çka s'po dim. E Iblisi peshfryzon këtë rast. Çka duhet me bë? Po tash unë ju mësoj. Çka t'ja ngritni do figura, do lapidar atyre. Në shenjë nderimi. Nuk ju tha me bë shirk me bë. Jo. Vesh mi ngrit do lapidar ti përkujtoni. Edhe i ngritën ata. Pas një kohë, shkun kjo gjenerata, erdhën gjenerata treja, alamat pa ditur. Erdhë Iblisi përsëri. Ju thot shumë nuk pinderoni këta figura shquara të popullit juaj. Pse prindërit e ju që kanë bë. E çka do të më bëna? Unë ju tregoj. Shkoni atje dhe bëni tavaf në shenderi. Thërni diçka në shenderi. Përkulni aty në shenderi. Edhe shkun e banën. Edhe çështu filloi shirku. Ku ishte qëllimi që kjo me dy hapa Iblisin shirki ka thue. Nuhi alayhis salam. Wa labitha fi qawmihi 1000 sanatin illa 50 ama. Nuhi alayhis salam 950 vjet. 1000 vjet pa 50 ka qëndru. S'ka mujt mi kthie për pas një numër të vogël. Me dy hapa Iblisi që në shirk, Nuhi 950 vjet mos punë mi kthi. S'kan marrë vesh. Shikoni sa për sherr sa pak duhet. Shikoni për me hajr sa angazhimi madh duhet, edhe sa rezultat. Për me ndërtu një ndërtesë duhet kohë, material, pasuri, mundi madh, djerse e madhe. Ama për me prish 5 minuta, një dinamit, me njerë shkar. Për me prish shumë këllaj. Në dush me qenë qaj që kur ta dish se dush me ndërtu dush me investu shumë. Si kohë, si mund, si pasuri, si krejt. Pra na jemi ummeti dituris, na du të pasurohem me dituri. Pasurohesh me dituri, ma ndryshe shejtani, ma ndryshe I ka punë me ti, s'mundet me depërtu dhe ti bashkollaj. Po na du të me jam shel krejt rrugët, mësme hiç mësme depërtu. E tjetra është e tekebur, do me thanë me një madhësia. Me një madhësia është shumë e keqe. Edhe ma lakmus, Iblisi, ma lakmus është kur njeriu bën me një madhësi, që atëherë ma kollaj hinte njeriu. Për këtë çka ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr. Para më sa I keq është kibri, sa me pasurat këqija. Ku e di me pa gjuna të tjera, ka diçka, ka gjasën me pështun ditë kiameti. Ka gjasën me pështun. Një grims thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, një grims kibër me pas në zemër, edhe Allah I dini, shef shumë mirë mrenda njerëzit në zemrat e tyre. Një grims thot, mithqala dharra, disa është dharra atomi sa është. Atomi as me mikroskop nuk shihet. Me mikroskop vetëm qeliza mund të pa. Atomi duhet mikroskop elektronik. Mund me pa pak dhe në lëvizje. Edhe para me ndodhë, qaq me pas kibër, qaq timt, kibër me pas mrejnat, së të pranon gjenneti, deri sa të pastrosh pjesët. Para me ndoni sa lakmon, shejtani, duaj me një madhësi dikush. Neve nuk na ka hije me një madhësi. Nuk na ka hije. Na jemi shumë timt o lezër, shumë timt. Shumë të imt. Allah subhanu ta'ala ka kriju e arshin, ka kriju kursien. Sahabët kur kanë vetë, ja Rasulullah, çka është kjo kursia? Ka thonë kursia, para mendoni do me thonë, 7 katë qiej, edhe toka, së bashku, thot janë si një halk, nëse e gjun me një hapësirë të madhe, një fush e madhe. A 7 katë qiej dhe toka, në qatë halkën, që kaqë, halkën, bilezik. Ketë ajo hapësira e madhe, e tokë e madhe, e fushë e madhe, kursia. 7 ka qiej dhe toka, kursia sa e madhe që ka. Arshi thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Arshi është më I madh se kursia, sa është kursia më I madh se 7 ka qiej dhe toka.
Mirë, toka ku met? Toka met një grimc. Po ta jo grimca ku jeti? Atë ka hije me bëme një masi? I madhë është Allahu. Për këtë shka ku të him namaz në thejmë Allahu Akbar, me ditë Allah është Akbar, ti s'ki punë me këtë. Allah është i madhë, ti je i vogël. Na neve s'na ka hije me një masia. Për këtë shka këtë banë danë shumë, jam më vesh vetën, madhe masien, të banë danë. Dhe me thonë nëse pas ka edhe grimc e vogël, s'li ka me hinë gjennet. Allahu në rujtë. E para më ndonë sa lakmon shejtani ti me bo me një masi. Mburu, kushër, qajo e qoj iblisin më malku për gjithmonë, me një masia. Eba wastakbara. Refuzoj edhe bani me një masi. Se edhe Ademi ka gabu, veç u pendu edhe pështoj. Edhe kështu banorët, do të thonë, bita Ademit gabojnë, pendohen dhe pështojnë. Ama kush gabon dhe bën me një masi, pasojat e ka si iblisi, Allahu na rrit. Hasedi, çka është hasedi? Zilia. Dhe njëherë na shpesh e shohmi disa thënë xhelozia. Xhelozia është tjetër send. Xhelozia është kur ka burri inat për gruan. Xhelozia ka për gruan, ama zilia është për tjetër send. Dikush Allah i ka dhënë një pasuri, një nimet, një begati, e ti gjen inati. Edhe pi inatit nuk zet gjumi, ndoshta pse i ka dhënë Allah atij? S'ki qef ajt kesë. Kjo është zili, kjo është hased. Edhe kjo është e rrezikshme. Njeriu kur fillon me bën hased, shejtani e detekton më njëherë, e din. Edhe më njëherë i shoqërohet. Edhe ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, na ka mësuar mas pari Allahu me surën Falaq, ka thonë Kul a'udhu bi rabbil falaq. Thuaj kërkoj mbrojtje te Zoti i mëngjesit sabat. Në fund çka thot surja? Wa min sharri hasidin idha hasad. Edhe prej sherrit të hasedxhiut kur bën hased. Mirë, hasedxhiu kur bën hased, çfarë sherri mund të më bë? Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur shihni të dëni vllau jit, kur shihni diçka të mirë, lutni Allahun t'i japë bereqet. Ti thuaj barakallahu fik, Allah dash bereqet. Se thot se syri është hak. Devën është në kazan. Njeriu thot ve yudkhilul rajul al-qabr. Njeriu në shtin varr. Çaj syri, po çish ndodhi, vesh me këshir, me pas që si pasojë, ka ardhur shejtani. Në çat pasojë ti kur me kët hased, këshir, ai ti sos punt. Ti këtu vlon, ai thotë unë ti sos si punt. Çka ki merak ti? Çka don ti? Po unë ti kri. Ai kiti çat mendim, çashtu unë ti kri atë punë. Naudhu billah. Po njeriu kur e lut Allahun me surën Falaq, surën Nas, mbrohet pikë të gjanave. Mbron, atë nashta e këshirin po ju prishet në mes rrugës. Nëse na kërkojmë mbrojtje për Allahut. Në këtë surë do të më lexoje çdo herë për herë. El gafle është neglizhencë. Kur njeriu e haron Allahun, e haron vetveten, mas dunjajës u ka dhënë, haron me përmend Allahun, haron ku gjahën i ka lënë këtu është kap mas dunjajës dhe shumë gjëra. Kjo punë, domethënë kështu, mos me përmend Allahun, është gjendje kaotike, gjendje domethënë shumë e keqe, shumë kritike për njeriu. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se zemra e njeriu, zemra domethënë ajo është më kryesorja. Çdo herë shejtanat i shkojnë rreth e për qark. Çështo i shkojnë rreth e për qark. Edhe presin çat moment kur ti je neglizhent. E ki haru vetën, s'të kujtohet Allah hiç. Çat moment himrejna. Hiç, sa herë, do thonë non stop sjellet rreth zemrës tonë. Në momentin kur ti e ki haru Allah, s'përmend Allah, s'qon salavate, nuk lexon Kur'an, nuk fal namaz, min herë ato momente ato i pret. Pra, na nuk jemi një umet që duhet me vend gaflet. Sa herë duhet me qenë njeriu në kujdes në lidhje me Allahun, edhe me këtë këto ibadetet që na ka dhënë Allahu, me ne mos rri pa abdes. Rish do me dhikr, rish do me lexim Kur'anit, me ibadet, me namaz, ndonjëherë me agjerim. Këto gjëra domethënë mbushin atë zbrastirën tonë, edhe nuk i lë rrugë
rrugë shejtanit. Gafleti, neglizhenca, më thonë, është një rrugë që i hapët shejtanit për me deportue të njerëzit. Tjetra, papastërtia. Ne në Islam, nëse merr në librin e fikut, është krejt i mbushur me hadithin e pastërtisë. Krejt fiku, si të fillosh pastërtia. Do më thonë, libra, do më thonë, trasha janë të mbushur, flasin për pastërtia fizike. Na para kësaj duhet jemi të pastër edhe shpirtërisht. Wa nafsi wa ma zakah. Qad aflaha man zakah. Ka shpëtu çaj që e ka pastruar nefsin e vet. Ka shpëtu, thot Allah subhanahu wa taala. I shpëtuar është. Mirë, po kërkohet edhe pastrimi fizik. Edhe nga, do të thonë, një prej kushteve të namazit. Duhet me qenë i pastër. Vendi, rrobat edhe trupi jot. Do të thonë, duhet me qenë i pastër për me dalë para Allahut edhe me kry namazin. Në raste të tjera, ata sulmojnë. Në papastërti njeriu, do të thonë, shejtani sulmon. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thot 3 veta shejtani nuk ju afrohet. 3 veta, don shejtani, ka thënë, njëri prej këtyre çka ka thonë, xhenubi. Në gjendje para me lekt, si afrohen. Nuk të afrohen me lekt, atër kush e shfrytëzon rastin? Për këtë shkak, edhe pse, do thonë, xhenub njeriu nuk është i papastër nga ana fetare. Veç është një gjendje që me lekt nuk të afrohen. Atëherë duhet sa më shpejt, sa të kesh mundësi, më shpejt të pastrohesh. Edhe pse mos të menojnë dikush se këtu janë, do thonë, janë përhap do hadithe ku të shkeli zjarr. Nuk janë të vërteta ato. Një ditë Ebu Hurajra ka qenë duke ecur në rrugët e Medinës, edhe ka pa prej larg pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. E sheh dhe hike Ebu Hurajra. Kur e takon pastaj, thotë Ebu Hurajra, thotë pse hike? Pse pashun e pi larg, ishte të ardhur drejt mos ne lakove. Thotë ja Rasulullah, thotë kesh xhunub. E nuk dashta këtë dorë të ndershme ta preki në çat gjendje. Edhe pse s'ka problem, më thonë nuk ka probleme. I thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, subhanallah innal mu'mina la yanjus. Subhanallah përmendet, më thonë si për habi. I madhëruar qoftë Allah, thot besimtari nuk bëhet i papastër. Anë pse ka qenë xhunub. S'mund të më fal në çat gjendje, apo se nuk është i papastër. Domethënë ke mujt me prek të dorën e pejgamberit alayhi salatu wasallam. Mirë po edukata atyre kështu. Mirë po në këtë hadith po thot me lekt nuk të afrohen. Nga ana tjetër, pejgamberi alayhi salatu wasallam, duke ditë se është e përditshme jonë me shkue qofshit nderuar në vejtore. Edhe na ka mësuar neve me një dua, thotë kur shkoni në vejtore me thon bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Në emër të Allahut, edhe kërkoj mbrojtjen te Allahu, tash el-khubuth wal khaba'ith, prej të fëlliqurve dhe të fëlliqurave prej gjinave, prej shejtanëve. Nën paska, shikoni sa çfarë krijesë ato. Çati ju pëlqen me nejt. Edhe ti dikush që si ban këtë dua, jo që mundet mi ndodh, po jo çdo herë, po një herë mjafton mi ndodh një sherpi ative. Na po desh kam mbrojt edhe në këtë rast për atyve se në papastërtia në këne, domethënë ata janë gati për me bë dëm, me shkaktue dëme njerëzit. Ka edhe shumë, po mos të bëmi tepër. Këto inshallah t'i mbaj mend, këto që i përmendëm. Herë tjera mund të përmendim edhe raste tjera inshallah. Po na lutem Allah subhanahu wa taala të na bëjë dobi me atë që ndëgjojmë, e të na mbrojë çdo herë prej shejtanit mallkuar, prej qëllimeve të këqija të atij, prej dëmeve të atij, e neve mos na lën asnjëherë në rreziqet që na kanosen prej shejtanit. Ma bëhet për besimtarëve të mirë, sinqertë të denjë, që ecin rrugës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, e një ditë Allahu kur të ringjall krijesat, neve të na ringjall në shoqërinë e pejgamberëve dhe robërve të mirë. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.